Duat falenderoj për zemërsisht ambasadën amerikane që u ngujua sot në këtë ndërtesë dhe nuk ndaloi deri momentin e fundit për të i dhënë zgjidhje pra reformës zgjedhore. Dhe këtë radhë partitë politike dështuan, sepse interesat e tyre janë kaq të ngushta dhe janë kaq vetjake, janë thjesht për të shërbyer kryetarët e partive dhe bizneset e tyre dhe absolutisht nuk duan t'ja dinë për shqiptarët. Pse mendoni ju që vjen ambasada amerikane këtu në këtë ndërtesë për të negociuar me këta njerëz këtë reformë zgjedhore? Vetëm se duan interesin e shqiptarëve. Dhe këta sot edhe njëherë janë mbyllën derën. Edhe shqiptarëve, edhe ambasadës amerikane. I thanë që nuk janë gati për të bërë marrëveshje. Këta vunë një datë që ishte 31 maj dhe ishin të investuar plotësisht për ta bërë këtë gjë. Por moment në fundit u tërhoqën. U tërhoqën sepse u tërhoqën koha do t'i tregoj të gjitha. Koha është elementi më i bukur, më i mundshëm. Por çfarë është më e rëndësishme këtu? Që kjo reformë zgjedhore duhet ketë bekimin e shqiptarve. Dhe sot nuk e ka bekimin e shqiptarve. Nuk e ka. Edhe pse ambasada amerikane u investuar për këtë reform, këta nuk ranë dakord pikërisht se shofin veten e tyre, kryetarët e partive, bizneset e tyre, dhe nuk duan t'ja dinë fare se çfarë bëhet atje jashtë. Prandaj, pa tjetër që u takuam, mos shikoni këto mediat edhe këto që dalin lart e poshtë se kush u takua dhe kush nuk u takua. Ju a them unë, u takua me Damian Gjiknurin dhe Oerd Blikbashin, pastaj u takua me mua personalisht, pastaj u takuan të katërt. Petriti shkoi bërë një xhiro aty. Kështu që të tjerët ishim në fund fare bëm një bisedë të përbashkët dhe ram dakord me gjitha pikat. Për të mos të rënë dakord. Pra, këta nuk bën absolutisht asnjë lloj marrëveshje. Rënë dakord. Po ja dhan pra fjalën përfundimtar ambasadës amerikane, nuk do propozuan që nuk jemi dakord. Ata ishin të investuar. Ata ishin të investuar që sot të kishte një zgjidhje. Pra, pra, i than gjithë ditën që sot do bëjmë dakord. Dje propozove, ju thash, hajde ulemi dhe gjejmë një kompromis deri në fund të ditës. Edhe dje ambasada amerikane ishte këtu. Bashkë me delegacionin e Bashkimit Evropian. Se ku e kanë hallin, besoj se ju e dini mirë. Nuk e dini? Nuk e dini se kuptoni? Te vetja vet, absolutisht fare te qytetarët shqiptar. Sepse ambasada amerikane nuk vjen këtu kot. Vjen këtu sepse do vërtet që kjo reform të ketë bekimin e qytetarëve shqiptar. Dhe sot nuk e mori sepse këta nuk duat janë ditë për shqiptarë. Dhe kjo është e qartë. Kjo është e qartë. Kjo fletë ka i qartë sa ju nuk e kuptoni do të me thënë se sa e trisht është kjo gjë. Prandaj ne do vazhdojmë dhe prandaj të dashur qytetarë duhet ndryshimi sistemit zgjedhor. Pikërisht prej shkaku se çfarë ndodh sot. Këta nuk duan t'ja dinë. Nëse ne nuk japim listat, nëse ne nuk ndryshojmë sistemin, këtu do ngelemi. Këtu ku jemi sot pas një lloj zgjidhje dhe këta duan vetëm të ndrejshin bizneset e tyre, familjet e tyre, partitë e tyre dhe asgjë tjetër. Kjo është shumë e qartë. Çfarë do ndodh tani? Tani loja është e hapur akoma. Dhe nuk kemi ndryshim sistemi, por kemi një investim tjetër që ne do vazhdojmë dhe do rifutemi në lojë. Se unë dje dole dhe thash nuk pranuan as ndryshim e sistemit, nuk pranuan as hapjen e listave, nuk pranuan as propozimin amerikan për ndryshim për sistem danez, dhe sot ne pam që ata nuk kanë as marrëveshje midis tyre, sepse nuk duan që të kenë, pra nuk duan të kenë ndërhyrjen, pra mbështetjen e ambasadës amerikane, dhe çfarë bëjmë ne? Do futemi prapë në lojë dhe nuk dorëzohemi nga ndryshimi i sistemit, se këta nuk duan të dëgjojnë. Dhe kam për ta parë shumë shpejt që ne do kemi të gjithë mbështetjen e shqiptarëve dhe kjo gjë do ecë përpara. Tani
është shumë e qartë. Është shumë e qartë dhe sot më nuk arrita si marrveshje e kuptuam dhe dështuat. A mund ta dim cila është pika për të cilën dështoni? Konkretisht nga pika jemi pak të qartë. Nuk dështuam ne, e dashur. Dështuan dy partitë politike. Dështuan politika e vjetër shqiptare. Dështuan klasa e vjetër politike. Këta dështuan, nuk dështuam ne. Shqiptarët fituan se shqiptarët janë në krah të ambasadës amerikane dhe janë në krah të ndryshimit të sistemit zgjedhor dhe ne për këtë do luftojmë deri në fund. Pra, nëse dështojnë ata, fitojmë ne. Çfarë bëmë ne sot? Minimumi demaskuam fytyrën e këtyre njerëzve që kam 3 muaj që flas për këtë gjë. Dhe nuk më dëgjohet fjala. Dhe un po ja them, ja ku jemi sot, këta dështuan. Sa herë dështojnë ta, fitojmë ne. Ti je sigurt. Faleminderit.